Na czwartym. Na kamion. Ja się przyjadę na Germanię, na autobus. Postawię makinę, postawię kamion. Pusto się jeszcze rojdzie, trochę. Familia. Dhe vetëm ti kalove pastaj me kamion të endi? Po. Si kishit gjetur kontaktet e personave që të ndihmuan për të kaluar? Nuk e di, pa gjetur. A e diti sa janë paguar për të kaluar? 8000 po më duket. Dhe ma tregosh pak nga Gjermania si kalove në Angli? Gjithë rrugën që ndoqe? Ishim në autobus, dhe pastaj ishim në një autostradë, dhe sa ikim në Belgjikë. Dhe pastaj në Belgjikë, të ndronë dy në hotel, dhe pastaj në kamion. Sa orë zjetë rruga, kamion? Se di, 5-6 orë. A kishe frik? E, i qik. Pastaj ku të ndalua? A du në ndalua. Sa veta ishte në kamion? 6. Pse vendosit vje në Angli? Sa vjeç ishe kur arrite? 16. 15 deri po 16. Kur erdhe këtu u regjistruar për azil apo jo? Po. Tani jam për procedurën azili? Po. Mendon që bëre zgjedhjen e duhur kalimin nga Shqipëria për në Angli? Po. Nëse do duhej ta bëje sërish atë rrugë. Do e merre guximin? Po. Nuk të frikson? Jo. Ke dëgjuar edhe për persona të tjerë që kanë kaluar këtë fir? Po.